Erkan Çerima dhe Romela Bega janë kthyer në Shqipëri pas suksesit në kampionatin evropian të peshngritjes në Turqi. Erkan Çerima vjen si kampion e Europës në dy garësh me dy medalje ari e një të argjendë në peshën 77 kg në baterina. Çerima i konfirmoi formën e mirë duke dhënë sinjale pozitive për Olimpiadën e Londrës 2012. Është një emocion shumë i veçantë të ngresh flamurin shqiptar mes të Europës dhe të shpallësh kampion Europës. Janë disa emocione që të përshkojnë gjithë trupin. Me gjitha ato sakrifica dhe gjitha ato mundime, kur arrin të hypësh në podin e Europës, është një emocion shumë i veçantë. Është përpara Olimpiada, i premtoj gjithëve, domethënë që do impenjuam edhe më tepër, do jap maksimumin tim, por shohim t'i alim kohë sepse unë nuk jap deklarata përpara gara. Bashkë me të, Romela Bega i kthehet me medaljen e kampiones e Europës për femra në peshën 58 kg stili shkëputjes dhe nën kampione e kontinentit në dy garësh. Bega me këtë rezultat siguroi dhe pjesëmarrjen në Olimpiad, duke kompletuar ekipin e peshngritjes me 5 sportistë. Jam shumë emocionuar, faleminderit shumë. Do doja të ngrija flamuri, por nuk ishte para Romelës. Gjithçka është shumë e fortë. Për mua ishte shumë e vështirë kjo garë, ishte përgatitur. Gjithatë, presim Olimpiadën. Mbërritja e dy kampionëve në aeroportin Nën Tereza ka qenë emocionues, teksa shumë sportdashës të afër me miq kanë festuar me flamurin shqiptar triumfin e Shqipërisë në peshngritje.